konsiderata të kryeministrit të ndryshojnë në mënyrë të vazhdueshme, në varësi edhe me momentet e tij edhe emocionale, po edhe me interesat politike. Ajo që dua t'ju siguroj juve Edi është që qëndrimet e mia kanë qenë, janë dhe do t'jenë gjithmonë koherente në besnikrit plot me kushtetutën dhe me parimet e saj, edhe me interesin publik. Sa herë qeveria ka ndërmarrë nisma apo ligje të cilat janë në respekt kushtetutës, në respekt të interesit publik, unë kam vepruar më njëherë dhe kam bashkëpunuar gjithmonë pas një pengesë. Përkundrazi, kam qenë gjithmonë i hapur dhe konstruktiv. E keni shkelur ndonjëherë kushtetutën këtë vit, zoti president, apo ndonjë ligj? Asnjëherë. Jeni i sigurt? Shiko, përsa i takon ndonjë ligji, këtu është diskutueshme, sepse kemi rastin e gjykatës qëtuese të konfliktit që vajti në Venecia, por është sigur që kushtetutën presidenti nuk e shkeli, dhe kjo ishte thelbi i konfliktit, sepse në kushtetut është përcaktuar radha e emërimeve në gjykatën kushtetuese, pra president, parlament dhe gjykatë e lartë, dhe thelbi i konfliktit dhe provokimi ishte që presidenti të shkelte këtë radhë, prandaj KD-ja nuk ja sillte presidentit emrimin që duhet t'ja sillte. Venecia e tha qartësisht që nuk e keni shkelur, kështu që unë po flas për këtë rast. Po, në rastin konkret, po ndërkohë, po të kemi parasysh se jemi në situatën aktuale, në rast se ligjet do të ishin respektuar në mënyrë strikte, sikurse kanë qenë, natyrisht që disa betime të anëtarëve të gjykatës qëtuese nuk duhet të ishin pranuar e kështu me radhë. Ose fakti që për shembull janë nga... Po. Ju e dini se çfarë do them unë, jam e bindur. Se shoh që po e prisni pyetjen. Jo, për shembull doja t'ju thoja, është betuar sot edhe antarja 7 e gjykatës kushtetuese, ky është një lajm shumë i mirë, po të kemi parasysh edhe dy na ndajnë nga kuorumi 9, zonja Sonila Betja, por natyrisht juristëve u ka bërë përshtypje një fakt, jo vetëm zonja Betja, por edhe kandidatë të tjerë para saj, kanë ardhur si propozime unike, të vetëm, ndërkohë që kushtetuta e thotë qartësisht që duhet të jenë mes tre propozimeve që KD ja dërgon parlamentit, presidentit dhe kush është tjetër, dhe gjykatës lartë. Prandaj e thash edhe më parë që në rast se mund të ketë ndonjë shkelje që unë do ta konsideroja më shumë në nivel të ligjit për gjykatën kushtetuese, kjo nuk ka ndodhur për arsye praktike dhe jo për vullnetin e presidentit për ta bërë këtë gjë. Ajo që presidentit nuk i lejohet është shkelja e kushtetutës. Dhe prezidenti nuk e ka shkel kushtetutën, sepse në çdo rast, edhe kur kuvendi ka sjell një ose ka zgjedhur vetëm një kandidat nga tre që duhet të kishte zgjedhur, apo presidenti ishte në pozicionin sot, po flasim, që ose të konfirmonte kandidatën që kishte ardhur nga Kedi, ose të mos e pranonte dhe të shpallte, të kërkonte vakancën e re, të shpallte nga e para, gjë që do thoshte që të humbiteshin ndoshta edhe një vit tjetër e kështu me radhë. Ju e dini shumë mirë se cilat kanë qenë përpjekjet e mia prej më shumë se 3 vitesh që të mos ngelej një minutë Shqipëria pa gjykatë. Po madje në fund të vitit e morë dhe një falënderim jashtëzakonisht madh nga ambasadori amerikane, nga ambasadori Soreka. Emri juaj përmendet si një njerëz konstruktiv që arriti të paktën të siguronte një nga kushtet për fillimin e konferencës parë për çeljen e negociatave, që është gjykata kushtetuese, bëra funksionale. Pra, ajo që duhet ju them është kemi qenë në këtë situatë ose të respektonim strikt kërkesat e ligjit dhe të spostoj ky proces edhe për një vit tjetër dhe përsëri ngritja e gjykatës kushtetuese do të ishte një kusht serioz, po vetëm kaq, po vendi do të ngelej pa gjykatë kushtetuese. Atëherë mund ta themi kështu, 6 fitore me Venecian dhe një barazim me kushtetuesen. Rezultati në fund. Po e lëm barazim. Nuk e kam para asnjëherë si një ndeshje me askënd, por e kam parë si një përpjekje për të luftuar dhe për të frenuar kapjen e plot të shtetit dhe si një kontribut për rivendosjen e rendit kushtetues në vend i cili është tronditur seriozisht.